Dita ndërkombëtare e librit për fëmijë 2 prilli është përkujtuar nga Biblioteka Thimi Mitko e Korçës përmes një aktiviteti të organizuar me qëllim afrimin e sa më shumë fëmijëve me librin. Një grup fëmijësh kanë bashkëbiseduar me autoren e librit për fëmijë, një herësh edhe mësuese Loreta Vaso, ndërsa kanë pasur mundësi edhe të lexojnë tekste të ndryshme për moshën e tyre. Sipas autores së ftuar në këtë aktivitet, nxitja e dëshirës për të lexuar duhet të kryhet që në fëmijëri. Është një ditë e bukur për fëmijët dhe qëllimi është që ne jo thjesht autor, po ne mësuesit e gjuhës, të përfshirë të gjithë, të nxisim dëshirën për të lexuar. Sepse pavarësisht se themi që ata nuk lexojnë, në fakt lexojnë. Ideja është, qëllimi është që ne t'i motivojmë bukur me dashuri dhe t'i dëgjojmë. Ka libra të letërsisë shqipe shumë të bukur të letërsisë për fëmijë. Ne kemi një plejad autorësh të shkëlqyer, po kemi dhe përkthime nga autorë të njohur të letërsisë për fëmijë. Dhe ideja është që biblioteka është një kënd, një ambient shumë i mirë që fëmijët të vinë të marrin librin, të kenë mundësi të shkëmbejnë mendimet mes tyre, të kenë mundësi të shprehin ato me shkrime dhe me gojë, dhe në këtë mënyrë ta nxisim dëshirën për të lexuar. Dita ndërkombëtare e librit për fëmijë është vendosur që nga viti 1967, pasi 2 prilli është ditëlindja e shkrimtarit të shquar danes për fëmijë Hans Christian Andersen.